përpara viteve 80 kisha bërë kinoprovën, kisha fituar rolin dhe në darkë më telefonon bujari. Në mëngjes më thotë të pres për kafe. Ti e di që unë s'fle, por mbrëm s'kam fjetur fare. E ndjeva nga zëri që ishte I shqetësuar dhe I takuam që në mëngjes. Erdi që regjisor mbrëm e më dha skenarin për rolin tënë. I thash se kjo është e zakon të ndodhë, pse të shqetësoj. Regjisori ndryshon mendim. Bujari sigurisht që e kishte për cil, duke I thënë se nuk mund t'ja bënte të njëri tjetër rolin më mirë. Me këtë duhet të kuptoni karakterin e ti. Si jeni njohur? Ju ka bërë bashkë shoqërimi apo njiheshit më parë? Jemi njohur në Akademinë e Arteve. Kemi qenë në kurse të ndryshme dhe në kohët e para, miqësia ka qenë e mbështetur mbi parimet profesionale. Të dy ishim aktor filmi, të dy ishim të artikuluar, me një karrierë që dalloi se do të kishte të ardhme dhe kjo gjë na bashkonte. Dëshironim dhe kemi pasur raste edhe të luajmë bashkë, madje që student, shfaqjen e parë e kemi luajtur bashkë te mosha e bardhë. Dy aktor shumë të mirë, nuk qëllon shpesh t'i shohësh bashkë në filma teatr, sepse dikush duhet të udhëheqë. Kjo ndodh rallë vërtet, sepse dikush duhet të jetë kryesori, por ne kemi luajtur bashkë në 3-4 filma dhe jemi ndjerë mirë. Mbase ata nuk janë filmat tanë më përfaqësues, por janë të konsiderueshëm. Bujarin e kam pasur mik shumë të afërt. Jemi njohur shumë herët, krijimtarinë e kemi nisur thuajse paralelisht, pavarësisht se unë jam shfaqur pak më parë në film, por për mua Bujar Lako është maja më e lartë e interpretimit në film, sepse ai solli elemente të reja në kinematografi. Cilat ishin këto elemente? Kishte një mënyrë interpretimi përpara kamerës që nuk ishte shfaqur më parë. Solli një element emancipues në këtë pikpamje. Kjo shihet që në krijimet e tij të para. Ishte një aktor me të dhëna të jashtëzakonshme. Me një botë shpirtërore të pasur, shpërthyese, me një vështrim psikologjik mbi gjërat, madje ky element e dallonte interpretimin e tij nga të tjerët, kishte interpretim më të thellë, më brendësor, që I afrohet atij konceptit që ne e quajmë parimi I icebergut, pra që shën në thellësi dhe këtë e bënte në mënyrë intuitive, sepse në atë kohë nuk ishte e lejuar njohja teorike e metodave perëndimore. Ai kishte edhe talentin, sepse ishte një nga njohësit më të mirë të kinemas, e gdhinte duke par filma. Ku ishinit ju këta filma? Ishinim përmes kanaleve që nuk e kishin rrjetën që vijej në atë kohë. Ishte kanali në R2 I Beogradit që shfaqte filmat në original. Aty ishte një maraton e filmit dhe jepte përgjatë 24 orëve. Ata ishin formacioni kryesor, modelet më të drejtë për drejta për ne. Edhe pse ju nuk mund t'i përcilnit ato, që përfitonit. Nuk është fjala aty, ne shinim qëfar ishte për të parë të RAI apo televizionet Jugoslave. A I soli konceptet të lojës së Actor Studios, pra të aktorve që para përqeu si metod të shprejes më shumë nga brenda të karakterit se sa pjesës së dukshme. Në rolet më të mira, që nga General Gramafoni, për balimi, udha e shkronjave, eti, e shek këtë element të lojës së Lakos. A I afronte karakterin e personajëve me personalitetin e ti. Duke qenë një aktor me të dhëna të përkryera e harmoni mes figurës e zërit me sy shumë shprejës të thellë, çka është shumë e rëndësishme në kinema, a I bëri atë që munden vetëm artistët që kanë se çfar I thonë shëqërisë, sjellin risi. A I prekte thelbin dramatik të rolit dhe atë e bënte më mirë se çdo kush. Sigurisht që pa një dramaturgji të mirë, aktori nuk mund të bëjë shumë, rolet I jepnin mundësinë, por ai nuk bëri asnjëherë vulgarizime të karaktereve të tij, për t'i bërë ato kinse natyrale. Ai ruajti me fanatizëm parimet e tij të interpretimit, duke afruar gjithnjë personalitetin e karakterit me atë të personazhit. Ishte e vështirë të dalloje se ku ndaheshin mes tyre. Ti sheh Halit Beratin dhe thua po, ai është Bujari. Si ndahej, në rastin tuaj, raporti miqësor me atë profesional. Për shembull, a ishte në çdo takim tuajin e pashmangshme një bisedë për filmat dhe në rastin konkret atyre që shinit në fshetësi? Ne ishim miq, rinim, kalonim shumë kohë bashkë dhe pa dyshim që do flisnim për gjithçka. Për ne nuk ishin tabu nëse flisnim për Marlon Brandon, të cilin të dy e pëlqenim. Është thënë aso kohë që Bujari luan si Brandon.
Bujari dominoi që kur filloi rolet e para, ishin të suksesshme njëri pas tjetrit dhe u kthy në një aktor me vlera profesionale të veçanta, i papërsëritshëm, me karakteristikat që nuk ishin parë, pa diskutuar vlerat e të tjerëve. Por them për atë që sjell një brez, sepse ai u kthye në një subjekt imitimi. Ai ruajti maskën me mustaqe që i shkonte, edhe rolet i bëri kryesisht ashtu. Pati prirje nga të rinjtë asaj kohe që të linin mustaqe. Ndikimi i tij u duk në shoqëri. Ka aktor në botë që janë të mëdhenj, por ndonjëherë fama nuk është në raport të drejtë me madhështinë, të Bujari ato u ngjitën në ekuilibër. Të gjithë regjisorët i linin skenarët. Aq ndikim pati ai të gjithë, sa kur xhiroja Vasil Shanton thosha si arrinte të ruante vazhdimsinë në monolog. A nuk mund ta pyesnit për këtë, pra a bënit edhe biseda që i shërbenin në mënyrë të drejtë për drejtë tjetrit? Pa tjetër, vazhdimisht. Mund të mos jenë bërë direkte, por balafaqonin përvojat, shembujt dhe mendimet. Pastaj se cili bën të analizat e ti. Krijimtaria ka shumë gjëra që nuk shpjegohen në mënyrë krejt racionale, nuk ka formula, vjen instinktivisht dhe për këtë referencë instinktive e kam fjalën. Mendoja për të siç mund të mendoja për Marlon Brandon, Al Pacinon apo këdo. Pinim çdo mëngjes kafe të dajti, unë përpara se të shkoja në akademi ai në teatr e domosdo që do diskutonim për gjithçka. A diskutonit pas realizimit të një filmi, se ku mund të bënit më mirë? Pyes sepse kam dëgjuar që Bujari nuk i shite filmat e ti. Sigurisht. Se cili e di se çfar ka bërë, e kupton nivelin e krijimit. Bujari nuk i shite filmat e ti, nuk shkonte as në premier. As unë nuk dua t'i shoh filmat e mi, i kam parë, por i shmang. Nga pamundësia për të ndërhyrë? Në përgjithësi njeriut nuk i pëlqen vetja, besoj që është ndjesi e përgjithshme. Pastaj ajo është një punë e kryer. Edhe po të më thoshin a do ta ribësh, them jo, ai ka vulën e kohës së vet edhe gabimet aty kanë vlerën e tyre. Mund të të duket se do ndreqesh, por do bësh më keq. Nuk e kanë të gjithë, por e kanë shumë aktor të mëdhenj. A fliste ai për këtë ndjesi? Ne flisnim që nga koha e xhirimeve e deri në fund të procesit gjithçka. Tema jon kryesore ishte krijimtaria, sepse edhe shoqëria jon mbi këto baza ishte ngritur. Ndoshta ne do të ishim prapë miq, por nuk besoj se do të ishim aq të lidhur saç na bëri profesioni. Ai ishte nga aktorët më të shquar të kinemas dhe luajti rol më emancipues. Filmi me kohën vjetrohet për shkak të teknologjisë, ndryshe nga pikturat, skulptura, romani e poezia, mirë po edhe në film, kur je i madh nuk del kur nga moda. Edhe atëherë kishte politikë, kishte censurë. Nuk ka rol mos ta ketë prerë sëpata e censurës politike. Po flisni për të gjithë, apo konkretisht për Bujarin? Për të gjithë dhe për Bujarin. General Gramafoni ka pasur një finale më artistike, që nuk më kujtohet qartë si, por u ndryshua. Censura e asaj kohe ishte si gruaja xheloze që i kërkon gjërat dhe pa arsye. Gjithashtu te ball për ball, monologu i rusit që luaja unë u pre. Komisioni e gjykoi si të gjatë, por ishin të gjitha pa sens. Në vijimësi të censurës është thënë se kanë dashur ta largojnë Bujarin nga akademia në kohën kur dashuronte me Mirën, bashkëshorten e tij. Po, është e vërtetë. Ne s'kishim miqësi të afërt në atë kohë, por di që ishte e gjitha një çmenduri kolektive. Mendoj që faji ishte i institucionit që e fryu dhe e mbingarkoi situatën. U bën mbledhje pa fund, sepse ishte koha e kinezërimit të shoqërisë. Ai dhe Mira ishin dy të rinj që duheshin. Madje, unë dyshoj edhe në atë që thonë se familjet patën ndikim etje. Për mua gjendeshin pretekste. Vitet e fundit, Bujari ishte tërhequr nga rolet dhe, si kur se thonë, edhe nga njerëzit. Ai luajti, por duhet të dini që ishte një nga aktorët më përzgjedhës. Ju të dy ngjanit edhe nga pikpamja e të qenët pak njerëz të ftohtë. Ai ishte edhe me miq Bujari i tillë. Edhe në këtë pikpamje ishte shumë përzgjedhës. Të fitojë respektin e Bujarit nuk ishte kollaj. Testet e tij ishin të vazhdueshme. Ai mund të pranonte dhe e bënte, kishte edhe njerëz të thjeshtë në tavolinë me të cilët ndante një gol. Nuk ishte shqimtar, por vlerësonte mirësinë dhe pastërtinë. Veçse, siç kishte emrin, ishte edhe vetë.
kur shkoj jashtë në Maqedoni me njëherë pas 90 se u kthye me xhepa të ngrohur. Nuk mbaj mend se sa ka zgjatur koha që u harxuan ato para dhe që unë nuk kam paguar një kafe. E mësoj maqedonishtën në mënyrë të habitshme. Por e veçanta tek ai që ishte folës shumë I mirë I Shqipes, nuk ndodhte të bënte gabime vulgare. Më mirë se aktori nuk duhet ta flas askush gjuhën. Bujar Lako kishte degën e frashërlinjve, e ëma ishte mësuese e gjuhës dhe mbase kishin ndikuar, por ai e kishte veçori. E donte Shqipen shumë dhe fjala në gojën e tij kishte peshë. Si mësuat për vdekjen e tij. Lajmi I keq vjen shpejt. Ma tha Vera dhe ishte një tronditje e madhe për mua. Që nga ai moment, koha që erdhi pas nuk vleti më. E kam parë shumë herë në ëndër. Me vlanin kam komunikuar sepse të dy e kishim shok të aftë. Kur e kishit takuar për herë të fundit. E kam takuar për herë të fundit ditën që përcollëm arkivolin e Teodor Laços. U takuam dhe e lam që do të shiheshim së shpejti. Flisnim vazhdimisht në telefon, por nuk e di pse po e shtynim takimin. Në ëndër, si e keni parë? Unë shoh shumë ëndra dhe në ëndër, çuditërisht, njerëzit shfaqen më vonë se sa ndodh ngjarja me ta. Bujari më ka dalë në ëndër më herët se ç'më ndodh me gjërat e tjera. E takova, u përqafuam, subkonsciencia më afronte bujarin të gjallë. Në ëndër janë nevojat e njeriut që s'realizohen. Kjo është drama edhe në jetë, raporti mes dëshirës dhe mundësisë. Në gjithë vitet e përvojat që keni ndarë bashkë, nuk mund të mos ketë një histori për të veçuar. Me siguri janë shumë, por mund të na tregoni një. Po kujtoj filmin Binarët, ku ishim dy vëllezër dhe gjironim në Durrës. Shkuam të dy për drekë, ndërsa në darkë duhej të gjironim. Dikush nga jashtë I pati sjell një shishe Calvados, raki molle, ne kishim shumë qejf tre shokët, ai kishte edhe miqësi të afërt me Robert Schwarzin. Në një nga restorantet e plazhit nisim shishen e parë dhe e gjejmë veten duke përfunduar të dytën. Bujari telefonoi mikun e tij që t'i sillte tjetrën. Harruan kohën, koha u kthye në iluzion, megjithatë bujari ishte fizikisht shumë I fortë, mbahej më mirë se unë. Sa fillojmë të gjirojmë, skena ishte e rëndësishme dhe bujari ishte shumë skrupuloz me tekstin, mirë po unë shpërtheva në të qeshura. Pas meje edhe ai. Nuk ndaleshim dot, aq sa Muharrem Fejzo, regjisori, u lëndua pak. Na lanë të qetësoheshim, filluam përsëri dhe përsëri me të qeshur. Unë nuk e meritoj këtë, tha. Ne vazhdonim të qeshnim. Është një nga rastet për të treguar që ndodhin edhe gjërat të tila. Të nesërmen, kur e kemi gjiruar skenën, Muharremi na përqafoj të dyve duke na përgëzuar. Të tila episode ka pa fund, sepse vitet tona të miqësis janë të gjata. A keni pasur ju ndonjë konflikt? Debate po, konflikt jo. Ndonjëherë mund ta kem lënduar sepse bujari ishte shumë I ndjeshëm, nuk e cenonte integritetin e tjetrit dhe fyej kur merrte ndonjë fjalë më tepër. Unë I thosha, bujo e prisha pak, por ai ma kthente, jo më Flloko, nuk ka gjë. Ishte shpirtbut shumë, I prirur për t'i falur gjërat. Pra, ndryshe nga ajo që dukej se jashtëmi, pamja bëhet e padepërtueshme ndonjëherë, sidomos për ata që nuk e njihnin. Ishte me humor të hollë shumë. Edhe në tavolinë, kur rrinte vetëm, aktorët vinin vërdall dhe donin të uleshin pranë tij. Ai nuk I pranonte kollaj. Ata që I donte I afronte, por jo çdo kënd, kishte natyrën kështu. Ka afronte, kush ishin miqtë e tjerë të tij? Kishte miq edhe jashtë fushë, mjek, inxhinier. Kishte ruajtur miqësinë tradicionale të viteve, të rinisë së hershme. Edhe me aktorët komunikonte. Interesante ka qenë miqësia e tij me Sander Prosin. Ata shëtisnin dhe Sandri e kapte për krahu bujarin, e çmonte shumë, e vinte mbi këdo dhe kam konstatuar që Sandri, në një sens simbolik, ishte inferior ndaj tij. Më kujtohet pas shfaqjes së General Gramafonit, Kadriu kishte ardhur për ta parë, bujari jo, e mora Eurova, e admirova. Sigurisht që në botën tonë nuk të lumturon shumë suksesi I tjetrit, por mua nuk më dëshpëron. Dy ditë më pas më tregon një çakmak, I kishte qef shumë, e në dorë të ti ishin gjithë një çakmakët më të bukur, të veçanë. Si që ja falnin edhe I falte, kishte dëshirë të dhuronte.
më tregoj çakmakun e ri dhe më tha se ja kishte dhënë kadriu. Kujtoni që në atë kohë nuk ishin aq të zakonshëm. Isha me kadriun të sahati, pim nga një konjak, më foli për rolin, më uroj dhe tha, po ta fal këtë çakmak si shenjë admirimi për rolin. Pra, këta janë artistët e mëdhenj. Megjithatë, ai u veçua thuajse nga të gjithë. Ishte natyrale të ndodhte kështu, sepse edhe jeta u kautizua, u trysnua. U teprua shumë dhe bota politike pati ndikimin e saj në gjithë këtë. Edhe për ceremoninë e fundit mendoj që artisti lë veprën, nuk është e rëndësishme se ç'ndodh pastaj. Ajo që ndodhi, ceremonia e mbyllur pra, ishte edhe konkluzion logjik i jetës që kishte zgjedhur të bënte. Ai është një nga njerëzit më të informuar për kineman e artistët, e gdhinte me filma, e megjithatë nuk donte të dilte jo sepse s'kishte çfarë të thoshte. Ju e nisët bashkë rrugën dhe po bashkë hunderuat artisti merituar dhe mjeshtër i madh në një ditë. Nuk dua të përdor krahasime, por është vërtet si të humbasësh një gjymtyr. Nuk do doja të ishte pa kujdesi e ti largimi nga jeta, por edhe në ka qenë kështu, është element tregues për të, ai edhe me vdekjen konkurrente, nuk e qaste si mendësi, ishte shumë krenar. Ishte njëri sportiv, bënte ushtrime. Mund të ndodhte që të rëndohej ndonjëherë nga alkoli, artistët bëhen pijetar, në sensin e arsyeshëm të fjalës, por ai ishte i fortë. Është fatalitet që iku, me gjitha të mbetet ike e guximshme. Duhet guximi madh për të konkuruar me vdekjen, por ike e të mëdhenjve nuk gjykohet. Më kujtohet që e kam thënë këtë edhe në një shkrim për Bekim Femion. Unë nuk pajtohem dot me këtë, por, vërtet, nuk gjykohet. Nuk ka lidhje mes rasteve sigurisht, veç madhështisë.